Keni filluar një investim shumë të mirë për avion e pediatrisë, fantastike. Kush pa avion? Shumë shumë mirë. Edhe kur zonë ka shumë mirë. Shumë mirë. Ndërkohë kur të bëjmë me dhomat e... Majërisë, përstër, e? Po, kush dhoma e intensive? Kur pa qenësh? Me e pjane dhe tjetër me jam e pjatë shumë që me dy durim. Sistemi në autorim. Këta në dhomat së murësh? Mirë, standarti është i njëjtë, të gjitha janë me burimet e gazrave mjekësor, me kondicionimin. Fantastika. Përshëndetje. Si jeni, mirë? Doktor, si jeni? Si jeni, si kaluat, mirë? Doktor dhe një është më thash që sa po ka ardhë, nga kushke? Përsa doktor e tëri është ortoped. Punë të mbarë dhe suksese. Këtu kemi gjetur një ambient mjaft komod të kompletuar, fol investimeve në salat e reja kirurgjie. Shërbimi i kirurgjisë ka hyrë në këtë rrjedhën e zhvillimit të mbarë, sepse jo vetëm shërbimet që janë përmirësuar në raport me infrastrukturën, teknologjinë, për investimet në sallat e reja, instrumentat kirurgjikal gjithashtu që krijojnë punën edhe praktikisht mbështesin shumë punën tuaj. Përshëndetje, si jeni, mirë? Mirë, unë jam shumë e kënaqur që jam sërish në spitalin e Sarandës, tashmë për të parë nga afër se si po shkojnë investimet në këtë spital, investimi që është bërë dhe po përfundon dhe në shtator gjithashtu vjet në funksion, pra pavioni i pediatrisë së re në spitalin e Sarandës, më mbush me gëzim fakt sepse përkon në linjën e gjithë investimeve që ne jemi duke bërë për të përmirësuar shërbimet për fëmijët. Fëmijët janë të parët në programin e qeverisë shqiptare, programi i nënës dhe fëmijës, qoftë për sa i përket forcimit të shërbimeve në qendrat e kujdesit personor, qoftë për sa i përket gjithë rrjetit të shërbimeve në maternitete, materniteteve të reja që ne kemi ndërtuar, pjesë e cilit është edhe materniteti Sarandës, i cili është me kushtet më të mira bashkohore, tashmë i shtohen dhe të gjithë spitalet pediatrike që ne kemi ndërtuar dhe po ndërtojmë. Jam e kënaqur që gjithashtu spitali Sarandës do të vijojë të shtohen edhe shërbimet e reja, ashtu sikurse në spitalet universitare dhe rajonale janë vendosur në funksion në fal partneritetit publik-privat laboratorët, të cilët tashmë ofrojnë një gamë shërbimesh shumë të gjerë, një gamë analizash të gjerë, pra nga rreth 164 analiza që ofrohen në këtë spital, edhe spitali i Sarandës është pjesë e rrjetit të laboratorëve që përfshihen në këtë investim. Dhe prej muajit shtator do të kemi një laborator pra të ri në këtë spital, të pajisur me aparatura bashkohore. Gjithashtu, një ndër pikat e tjera që dua të fokusohem është edhe forcimi i spitaleve tona me potencialet njerëzore, me burimet njerëzore, dhe jam e kënaqur që sërish në këtë vit mjek të rinj janë bashkuar spitaleve tona, mjek specialist, dhe jam shumë krenare që edhe në spitalin e Sarandës ne kemi mjek të rinj, mjek pediatër, mjek kirurg, mjek ginekolog obstetër, ndaj fokusi vazhdon për të përmirësuar cilësinë e shërbimeve ndaj të gjithë qytetarëve dhe për të ofruar shërbime në kohë afër vendbanimit. Në fillimet tona largimi nga qendra spitalore universitare ishte realisht tim të sinqertë disi vështirë, por në kalimin e kohës parësisht largësisë spitalit, domethënë më jemi munduar maksimalisht që t'japë shërbim maksimal fal investimeve të reja, sidomos në pavionin ku pediatria ka qenë në kushte jo të mira. Aktualisht besojmë investim do rrisi goxha cilësinë në raport me fëmijët.